Po janë hapat e para të jetës, e pastaj kalojnë më andej tek shkalla. Kështu funksionon jeta në ferm. Vjen edhe s'të hiket më. Ka ardhur nga futbolli, i është futur me idenë gjëja e gjallë të mban gjallë, e pastaj ka kuptuar që gjëja e gjallë të hap gjallë, po tani prapë si hiket, se nuk të hiket me këto krijesat kur i shikon, të cilat kanë plot punë për të marrë me to, po në fund ditës të ka ndryshuar jetën. Ti ke një jetë tjetër tani, komplet. Kam një jetë të lidhur mbas punës, goxha. Por që ka momentet e veta që më jep kënaqësi te kjo punë. Futboll për shembull, mendon ai? Për momentin jo një, sepse u bë kohë nuk më lë kohë, më fjalë të merresh me futboll. Janë këto. Po dhe një pyetje. Se e keni nisur me pak toka, me pak krerë. Tani këtu është një supermarket e jashtëzakonshme. Si ja bët me parat? Bëm para kjo punë që pastaj rrugës blen tjera? Po me fjalë kemi hyrë në për kredi, sepse çdo biznes funksionon në bazë të kredive. Edhe sepse i do gjëja, duke zhvilluar, duke u rritur kapaciteti i gjërave, duke parë tregun, trendin e risusi vete, automatikisht neve do marrim kredi që normalisht do t'i lajmë punën tonë që do bëjmë të ditshme. Para se të nisni fabrikën morët kredi apo që në fillim filluat me kredi? Po që në fillim filluam avash me kredi sepse i do kjo puna. Pastaj sa me shteti që ke punuar me partine me këto që bashkë aty kemi bërë këto investime. E fabrika na u desh marr kredi. Na u desh për marr kredi për një diçka tjetër dhe për një diçka tjetër dhe për një diçka tjetër. Tani të krijojmë qefe dhe kredia, jo vetëm baktia. Nuk krijojmë dot. Jemi bërë si puna asaj lëkurës si duhet të hajë tash. Flasim pak për kredit, se është një moment i rëndësishëm. Mirë bën këtë punë, po me se e bën. Pastaj me njerë, sa po të lë që bësh gati për të mjelja, do shoqëroj tek mjelja dhe tek fabrika dua. Por në fillim dua të ndaloj një moment të rëndësishëm, sepse shumë njerëz që duan të kushtohen te kjo risk, lodonin, kanë pak tokë, kanë mundësi të merren, thonë që me çfarë parash. Ja ta mësoj. Kështu që mbasi rash rreth e përqark fermës me Elirën, e cila e njeh mirë, apo jo? Patjetër, më shumë nga pjesa e shifrave se sa. Shifrave. Ja tani edhe nga pjesa e lopëve edhe e biçave, i pam bashkë të gjitha. Dhe tani dua të daloj, dhe prandaj dhe ula, se kur flitet për lekët duhet të ulesh. Të mendohesh, që pastaj të dish çfarë kërkon, edhe sidomos të dish çfarë merr. Kujdes me bankat, por më mirë se askund është me bankat. Elira do më tregoj më shumë. Së pari, mua më ngacmoi që Bledi tha nuk heq dorë nga kredia. Si bëhet kur një njeri, një ferm, një institucion bujqësor, pra ose blegtoral në këtë rast kërkon kredi, ju vazhdoni, si funksionon marrëdhënia mes jush? Këtë dua të di si fillim, si e njohët, si funksionon, si vazhdon marrëdhënia? Marrëdhënia me fermën fshatçe nisi rastësisht. Genti, vllai, vinte dhe bënte veprimet në deg. Dhe aty, duke diskutuar, me një pasion veprime normale, standarde, pagesa në deg. Me një pasion shumë të madh për punën e tij, duke folur për siç bëjmë ne bankierët për nevojat dhe kërkesat e tyre në biznes. Kështu lindi marrëdhënia e parë, u financua një linjë vogël prodhimi një herë, pastaj të tjerat me radhë. Po, nuk ndalen kurse investuari. Edhe nga xhiroja që bëm e pam që janë gjithë kohës në investime të vazhdueshme, po patjetër ruhet një marrëdhënie e kthimit nga ky investim dhe sa se bën ky investim dhe kredis që i alokohet. Kështu që përsa kohë investimet të jenë të menduara, investime që kthehen edhe materializohen të ardhura më të larta në përmirësim të eficiencës, në përmirësim të përfitueshmërisë që ka biznesi, ne bankat për këtë jemi dhe aty do na ketë gjithmonë partner. Dhe me ç'duket ai i ka hyrë qef, si me thonë, marrë kredi, sepse pajisjet kushtojnë, çdo gjë kushton. Dhe ai vazhdon me kredi tjetër. Kur ti ke një kredi në bankë është më e lehtë pastaj për të qenë. Patjetër, sepse është provuar tashmë marrëdhënia me klientin, është provuar korrektesa, është kthyer investimi, materializimi i investimit, kështu që patjetër që është më e thjeshtë se sa në momentin fillestar kur edhe në bankat jemi më rigoroz
edhe më të kujdesshëm se sa në një moment të dytë me një investim të provuar dhe me investitor të provuar tashmë.